Në ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Mjekët janë surprizuar nga këto 4 mjekime që vërtet mund të përmirësojnë artritin. Artriti është një gjendje dhimbshme dhe degeneruese që karakterizohet nga inflamacion në nyje që shkaktojnë dhimbje dhe sforcim. Lloji më i zakonshëm i artritit është osteoartriti, i cili përkeqësohet me moshën dhe është shkaktuar nga veshja e nyjeve gjatë viteve. Për fat të mirë, gjendën zgjidhje natyrale për këtë problem që do t'ju ndihmojnë për të larguar dhimbjen. Lëngu kastravecit. Së pari coptoni 150 gram kastravec, pastaj përzieni lëngun e tij me një gotë ujë dhe shtoni aty 75 gram plur shafrani ndije. Pini çdo ditë para drekës në mënyrë që të përfitoni të gjitha benefitet e tyre të dobishme. Pijet me majdanos. Përgatiti një përzierje me 1 litër ujë të val dhe një grusht majdanos dhe i lini të zdjejnë për 20 minuta, pasi të ftohet, pini një gotë përpara çdo vakti. Shafrani indis në një gotë me qumësht. Shtoni një luk çaje me shafrani indije në një gotë me qumësht. Gjithashtu mund të shtoni pak mjalt për të përmirësuar shijen. Përzieni përbërësit mirë dhe pijeni 3 herë në javë në mënyrë që të lehtësojnë simptomat. Kremi mi vjeçar. Ju duhet të kërkoni një barishte të quajtur mi vjeçari i flakës në një herbalist dhe përzieni afërsisht 20 gram të kësaj bime me 20 gram vazelin. Vendos pa krem në zonën e prekur përpara se të flini gjumë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.